Profesioni im nuk është filmi, aktore. Unë jam balerin. Kështu e nisë rëfimin e saj, Adivia Alibali, e cila interpreton rolin e mamicës në filmin Skënderbeu. Vinë regjizorët nga jashtë, i të shqumë Jutkeviqi, me gjithë skenaristin, masi këshim punët e tyne, problemet e tyne, vinë dhe shikojnë një qfaqe në ansambër. Të vinë harmonistë dhe aty, të nesë me vinë salë baletit, më thresin, por nuk disha fare gjithë se që të dothe. Masi një 8 mujve, marrë vesh që je zjedhë për të do përvojsh për filmin e Skënderbeut. Ja ishte a i me të falë. Dhe si gjithmonë vazhdojnë të ishtësh, po më thuet shkretë njerë një fjallë. Plogët mu thinjën, mamicë. Tashmë kanë kaluar 58 vite që nga 28 nëntori i vitit 1953, kur filmi Skënderbeu u shfaq për herë të parë në ekranin shqiptar. Dhe Adivia Alibali e kujton kështu atë periudhë. Për mu, vlerat aty në atë film të mijat janë komplet i dedikohen në regjizorit Jutkeviç. Ai në bisedën që pat me mu, kërkoj që ti jesh komplet natural, ashtë pranet ka marrë. Nuk do bësh prova me asë njëri, do mësojsh skenarin, të nesmen, do dalish edhe këshu është bërë filmi. Kam patur pasaj probleme, kam bërë prova me kalt, kam bërë prova me shpat, skern. Aty që kam dalë aqe egjër, më kanë ullurin të forësa, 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 sepse aty kali me që unë pësova dhe një aksident si një atë prova dhe nuk më njëve në kalt. Është shkrit, ka kinematografia, është mëntu me kretë kjo. Larg rolit të mamicës dhe dritave të skenës ku valsoi për vite me radhë, jeta Adivia Alibalit është një ndër historitë e shumta të ishte përndjekurve politik gjatë diktaturës komuniste në Shqipëri. Së bashku me bashkëshortin e saj, Jusuf Alibali e dy djemtë e tyre, ajo kaloi rreth 18 vite në internim. Vetë jeta ime shumë prekse, me thënë drejtën, dhe gjatë kohës, kur isha e dënume familjarisht, s'kisha ujë dhe mushja 15 vjetë e dënume në përpusa. Dhe atje, a i zoti shpis ishte një i më shumë, 80 veçar, dhe nga që më shifte që dirësha pa pushim lot, më tha një ditë, më i bitha, pse që janë, tha? Pse që janë, tha? Hidhe portokallin, tha, rotullohet. A shumë do të rëtullohet, filozof popullor. Natyrisht jeta juaj personale ka pasur ulje ngritje, por roli mamicës është ai që ju ka mbetur pavarësisht të gjithave. Si ndjehet Adivie Sharofi apo Adivie Alibali tani përballë rolit të mamicës, kur e shikon nga si ka kaluar? Krenare, jashtëzakonisht krenare, dhe i falenderoj nga zemra. Një e honë e jashtëzakonshme, mendo, kur shfaqesh ma në fund e prunë dhe në vitet e internimit, nga fundet e vitit, nga 15 vjet të internu familjarisht, kemi qenë në Shegjës, dhe prunë aty në salat kur shkoshte duhani, 7 fshatra. Të nesë me në fmi, se me vetëm me fmi të komunikojsha, nuk të leshe me të mëdhet. Edhe më thonë, o teta, thonë, pse të kam dënuar ti, pse ke vrarë turqit, të? Jeta ka patur një rjedh jo të zakont për Adivia Alibalin, por ashpërsia e viteve të saj nuk ka zbeur kujtimet e filmit Skënderbeu. Kam skenën e parë ku hudh rruzat dhe them kërkoj palin me Anxha Parizë, artiste madhe Anxha Parizë. Dhe dua palin, palin për tas. Unë nuk do të martohem. Ku ashtë të birda tim? Pali, ku ashtë? Harroje, dashur mami, harroje. Pali, ku ashtë? Pali! Edhe këtë 28 nëntor, besoj se filmi Skënderbeu do të shikohet nga shumë shqiptarë. Kryesisht shqiptarët që janë jashtë Shqipërisë dhe që kanë mallë për të, duket sikur shohin një pjesë të historisë. Cili është urimi juaj për shqiptarët?
Unë i uroj gjithë poplit tim shqiptar dhe poplit Kosovës. Liri, demokraci pa fund, mirëqenje pa fund, harmoni dhe dashuri të madhe me njëri tjetrin. Zonja Divje, ishte kënaqësi që u kishim në studion e Zërit Amerikës. Shumë faleminderit për intervistën tuaj. Faleminderit.